të gjitha qarqet sollëm këtu një surprizë. Unë kam sjellë surprizë një çun problematik të cilit i kërkova të vijë këtu para jush edhe nga ky shesh të flasë ashtu siç ai di të flasë përmes fjalësh dhe tingujsh jo. dhe jo. e ftoj që të vijë këtu hajde bos, hajde Para ca ditësh isha në studion e tij edhe dëgjova një këngë të re. Duke qenë se Noizi është i joni, i imi domethënë, po dhe i juji, i thashë hajde se unë do ngelem vetëm me zërin tim, ndërkohë që gjithë tjerët vijnë me këngë e me valle dhe ja ku është këtu. Jepi. Tirana.